Kancelari Gjerman Olaf Scholz, presidenti francez Emmanuel Macron dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni kanë kërkuar që Kosova të nisë me procedurat për themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe, sipas draft statutit të propozuar nga ndërkombëtarët në 21 tetor. Në anën tjetër kanë kërkuar nga Serbia që të jetësoj njëjen de facto, shkruajn mediat kosovare. Me qëllim të arritjes së progresit të shpejt në zbatim, ne i bëjmë thirrje Kosovës që të nisë procedurën për themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe, siç përshkruhet në draft status, ndërsa Serbisë që të jetësoj njëjen de facto. Formalitetet përfshirë ato ndërlidhur me adoptimin, nuk duhet të qëndrojnë në rrugën e progresit për këtë çështje, thuhet në letrën e përbashkët të tre liderëve europian. Pas takimit të dieshëm të mbajtur në Bruksel, qeveria ka deklaruar se ka planuar marrëveshjen bazike të Brukselit dhe atë të Ohrit, por që Serbia ka kundërshtuar. Pas takimeve dyditore, liderët e BE-s kanë shprehur shqetësimin e tyre të thellë për situatën e sigurisë në veri të Kosovës.